Pois este maroncinho que eu fiz agora, se tivesse para chegar que seria este tipo, até para aí, 4 dias que eu fiz. Работнички екип квалитативе е цила со мендој се ме мерите хумби спрашкак се шкендија ишт ме мир. Се прекет лојес мендој се 30 минута те пара едам голин, едам басат и голит. Те морам ат ни ме ни. На пјесен дит филуам мир, на првмет аксиони, аксиони шунт букор едам едам голин дит, едам пца иште аутогол. Me gjithatë mendoj se shkëndije me merit fitoj ndesh. 5 fitore me radh, tashmë duket skuadra e Aratisur e shkëputur në vendin e parë. Duket që pikrisht ekipi po jep shtytje kampionatit në një moment të duhur kur për më shumë edhe lëndimet të shumta ju edhe ju kufizojnë në formacion. Po, nësi marëm parasisht të gjithë këto problemet që i patëm me lëndimet dhe sot lojë sot shmi të reguj se Shkëndija ndoshta nuk boni shumë raste, por tha di gola. Nëse krijojmë loja të tjera kur bëshim edhe raste më shumë dhe sipshim edhe ajo, kjo është një shenjë mirë se ndonjëherë është më rëndësi të shfrytëzosh rastet, pa qoftë ato edhe të pakta. Shkëndija sot tregoi se edhe në këtë drejtim luan thjesht për rezultat. Sa ishte rëndësishme të ndani me 3 pikë të shkohet në pauzën 2 javore, për më shumë që tashmë edhe në vendin e parë keni përsi për para vendit të dytë. Shkëndija është e vetmuar në kryet tabelë. Po, sigurisht se është mirë kjo që ndodhe, me gjithat ne nuk i shikojmë lojet tjera, por ishim të koncentrum të fitojmë Rabotniçkin. Kjo është gjoja mirë, sepse nuk është e njëtë të kishë 3 pikë për parësi ose jo.